Ju përshëndes të nderuar miq, mirë se vini në përballje. Sot do të fokusohemi tek aktualiteti politik, pritej një vendim nga gjykata e posaçme për mas sigurie ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, i cili është shtyrë për nesër. Ky vendim pra do t'i jepet nesër. Fillimisht do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë kolegen Keti Banushi shkurtimisht për t'na informuar në lidhje me këtë vendim dhe më pas do të vijojmë me temën dhe do t'ju prezantoj edhe me të ftuarit. Keti, të përshëndes. Pasi është rrëzuar kërkesa një ditë më parë, kam bërë një ditë përpara për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka, kanë mbyllur seancën e sotme, ndërkohë që kanë përsëritur sërish kërkesën për përjashtimin e gjyqtares. Dhe rrjedhimisht seanca ka përfunduar, por duhet të shqyrtohet kërkesa e bërë nga ana e tyre për përjashtimin e gjyqtares dhe më pas gjykata ka caktuar që të shpallë vendimin ditën e nesërme në orën 15. Kjo pasi të shqyrtohet edhe kërkesa tjetër për përjashtimin e gjyqtares. Pra është disa ta kërkesë që bëhet nga ana e avokatëve të zotit Berisha, kërkesa për përjashtimin e gjyqtares dhe rrjedhi normalisht dhe në bazë të kodit të procedurës, në kur bëhet një kërkesë për përjashtimin, gjyqtaria e cila shqyrton nuk shpall dot vendim pa u shqyrtuar dhe kjo kërkesë. Pra, është një kërkesë e re dhe tashmë do të pritet dhe qendrimi avokatëve. Mirë, këtë falenderoj sepse zoti Berisha është në një koment të shkurtër tani për mediat. Faleminderit për raportimin. Që të rrëzojnë përfundimisht vendimin e apelit, aktualisht në fuqi është vendimi i shkallës parë, sepse gjykata e lartë nuk e çoi për rigjykim në shkallën e parë, por e çoi për rigjykim në apel, duke mbajtur një qëndrim ta themi disiplinuos ndaj treshes që gjykoi, asaj treshje që ka dhënë atë vendim, ajo kërkon që të mos jetë ajo si mos mund ta gjykojë më ajo treshje, përjashton gjykatë e lartë, por arsye që nuk se duhet lexuar vendimi, se tani pa lexuar vendimin vetëm njoftimi nuk mjafton të japish një konkluzion. Pra, ne kthehemi siç kemi qenë në fillim kur vendosën gjykata e apelit, gjykata e faktit. Ky është realiteti. Çdo interpretim tjetër është krejtësisht i gabuar. Kjo është e vërteta. Zoti Berisha, me këtë vendim gjykata e lartë vërteton se është Edi Rama pas këtij vendimi apo jo? Po, gjykata e lartë për mendimin tim, vendim tjetër nuk mund të mirrte përveç se nëse do gjykonte në lartësi, se ka edhe quhet e lartë, përveç se njohjen përfundimtare të vendimit të gjykatës faktit. Pse e them unë këtë? Po vetë gjykata e lartë ka disiplinuar, se kjo quhet disiplinim, se të përjashtoj nga e drejta e rishqyrtimit, se normalisht ajo po të mos kishte probleme të rënda, i takonte ta rigjykonte e njëjta trup, ta supozoj. Por fakti që u detyruat të përjashtoj trupën, dhe pastaj, pra, kaq skandaloze ishte gjendja aty në vendim, kaq skandaloze ishte, sa që nuk mund të përtypej në asnjë mënyrë dhe u detyrua ta kthej me një trup tjetër. Në një kohë kur vendimi vetëm jashtë diktatit e Tiranës, do të ishte që lihet në fuqi vendimi i shkallës parë, i cili është në fuqi, po është në fuqi gjersa të gjykohet. Që t'jemi, mos bëjmë interpretime. Të dyshosh tani se gjykata e lartë nuk kontrollohet nga Edi Rama, mos e pyet, është si... Zotë Birgja, se komentoni shtyrë që ka bërgjë? Vendimi apelin në 24 maj, si e komentoni shtyrë e vendim nga gjykata e posaçme për masat sigurisë ndaj jush? E ka shtyrë prapë, tani po e marrësh. Jo, nuk jam në djeni, se unë tani po merresh me punë tjera,
është shtyrë për ditën e nesër në orën 15. Duhet të shoh motivin se pse e ka, çfarë ka qenë motivi që ka shtyrë, të shoh gjitha fakte, se nuk jam informuar. Nuk jam i lidhur akoma me avoketët të cilët më informojnë mua me hollësi. Zoti Berisha, vendimi i apelit maj 3 mars të këtij viti ju la pa emër dhe pa sigël në fletën e votimit. Mendoni se mund të ketë sërish një zvarritje që edhe në 2025 të tjetë njëti skenar? A e pat ju tani sot protestën? Protesta sot është fillimi i asaj që i përballjes, edhe ju garantoj që ka një vullnet dhe një revolt të jashtëzakonshme të demokratëve. Kështu që pristi, sepse kjo parti nuk lufton më për vetën e saj, lufton për rithemelimin e pluralizmit politik në Shqipëri. Nuk ka betejë më epike, nuk ka mision më të madh. Unë ju kam deklaruar ju dhe shqiptarëve. Epoka e revolucionit e pluralizmit që sot e revolucionit demokratik i viteve 90 është mbyllur. Është mbyllur pa asnjë iluzion. Ndaj edhe kthesa, ndaj edhe është ftuar, janë ftuar shqiptarë të marrin kthesën në mënyrë që të hapim epokën e re, të rithemelojmë pluralizmin. Kjo do ndodhë, zdon Edi Rama dhe makineria e tij e krimit, e drogës dhe vjedhjeve, kjo do ndodhë. Kjo parti do e përmbush këtë mision me vendosmëri absolute. E pat, Edi Rama dhe organet e diktaturës së krimit, drogës dhe vjedhjes do t'jenë në përballje konstante me demokratët dhe popullin në këmbë për të rikthyer pluralizmin politik dhe vlerat e demokracisë. Mirupafshim. Zotit Berisha, pikërisht pra për vendimin e gjykatës, po njëkohësisht edhe çështjen e vulës së Partisë Demokratike, e cila sot ka kaluar pra nga gjykata e lartë dhe njëherë në apel. Ju prezantoj me të ftuarit, Besart Logu është bashkuar në studio, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, mirë se erdhe. Nëpërmjet një lidhje me Skype, kemi zotin Ivi Kaso, sekretar për çështjet ligjore në Partinë Demokratike. Zoti Kaso, ju përshëndes, faleminderit që jeni në përballje. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën. Dhe zoti Ben Andoni, analist, na është bashkuar po me Skype. Zoti Andoni, faleminderit që jeni në emision. Po, përshëndetje, mirë se vjen. Zoti Kaso, do ta filloja me ju, sepse e di që për shkak të angazhimeve keni kohën të shkurtër edhe për këtë emision. Fillimisht një koment në lidhje me atë se çfarë vendosi gjykata e lartë sot për vulën e Partisë Demokratike. Çfarë do të thotë për ju ky vendim sot? Ky njoftim i vendimit më saktë? Tere me vendimin e sotëm, cilin presim që të zbardhë dhe të njifemi me arsyetimin e ti, praktikisht gjykata e apelit legjitimon ose rikthen në fuqi, në thonjza, sepse i tillë ka qenë gjithmonë, vendimin e shkallës parë të 25 marsit 2022, i cili njohë si të drejta dhe të ligjshme përsa i përket Partisë Demokratike të Shqipërisë, vendimet që antarësia e saj, delegatë e saj, morën në kuvendin e 11 dhjetorit 2021. Pra, praktikisht, vendimarja e kuvendit të dhjetorit, 11 dhjetorit 2021, që zgjodhi organet e reja drejtuese të Partisë Demokratike, zgjodhi simbolin e ri të Partisë Demokratike, gjithë atë vulën e re dhe gjithë simbolet identifikuese të saj, praktikisht rikthehen në fuqi deri në pritje sa kjo çështje, e cila nuk është çështje në kundërshtimin ton, të shqyrtohet sërish nga gjykata e apelit për shkak se vendimarja e datës 3 mars e gjykatës së apelit është gjetur sot nga ana e gjykatës lartë me shkelje të rënda të një natyre procedurale. Shpresojmë kur të zbardhet vendimi të ketë edhe arsyet substanciale, sepse gjykata e lartë ka gjetur në kulloj forme. Pra, për ju në thelb është një vendim i mirë të gjykatës sot? Nuk është vendim i mirë i mundshëm, sepse gjykata e lartë sot në kundërshtrimin tonë dhe në pritshmëritë tona duhet ta kishte mbyll një herë mirë sagën e zvaritjes të çështjes vulës edhe të siglës Partisë Demokratike për gjykata, duke certifikuar atë që ishte vullneti i qartë i gjithë demokratëve që ishin prezent në kuvend e 11 dhjetorit, vullnet për cilin tashmë 2 vjet mbasi ky kuvend është mbajtur, nuk besoj se ka shqiptar që kam dyshime. Gjykata e lartë
nga sa u njohëm nga njoftimi vendimit, ka preferuar që të mos i futet në thelb çështjes së vendimarjes se kujt i takon vula e Partisë Demokratike, por është mjaftuar me shkelet e rënda procedurale që ka gjetë në vendimarjen e gjykatës së apelit për të bërë të mundur që kjo çështje të rishqyrtohej nga një trup tjetër gjykuese e gjykatës apelit. Shpresojmë sa më shpejt jetë e mundur. Në qartë. Mirë, një koment shkurtër do doja edhe për procesin ndaj zotit Berisha. Është kërkuar arrest shtëpie dhe njëkohësisht edhe le të themi një mbikëqyrje me forca policore. Si e shikoni këtë kërkesë të SPAK-ut? Atëherë kërkesa është krejt e pazakont, pasi tutje kërkesës për cilin ka dhe autorizim parlamentit për aplikimin e masës arrestit në shtëpi, çka do të ishte zvendësimi masës marrë paraprakisht në shkeljet kushtetutës atë detyrimit paraqitjes dhe ndalimit daljes jashtë shtetit. Unë nuk di që kuvendit të ketë autorizuar organin procedurë SPAK-un ose dhe gjykatën që kësaj mase për cilën është autorizuar, ti aplikohen dhe sankcionet tjera ose masat tjera cilat kufizojnë jo vetëm të drejtat e lirit e një shteta si të zakonshëm të Republikës Shqipërisë, të garantuar e këto në kushtetut, por aq më tepër edhe të një deputeti i cili ishtë i veshur me përgjegjësi publike dhe me përgjegjësi politike, si që është ajo liria dhe mundësia e të bërit politik lirisht, çka kërkesa e pazakont e SPAK-ut do t'ja kufizonte ndjeshëm. Kështu që shpresoj që këtë lapsus juridik, preferoj të quaj kështu për të mos u ndalë më gjatë në atë motivimin politik të përndjekjes juridike ndaj zotit Berisha, po preferoj për lehtësi komunikimi të quajmë lapsus. Shpresojmë që të jetë gjykata ajo që t'i bërë fre këtij lapsusi dhe kësaj marrëzie juridike. Në qartë. Zoti Kaso, të falenderoj shumë për pranimin tuaj në emision. Faleminderit juve. Mirë, atëherë, zoti Logu, për ta nisur tek çështja e vulës dhe për ta vijuar diskutimin, e dëgjuat besoj interpretimin që bëri zoti Kaso, por ju ky vendim, çfarë do të thotë sot, pra vendimi i gjykatës së lartë për rikthimin e çështjes së vulës edhe një herë në gjykatën e apelit, që do shqyrtohet tani më, siç është kuptuar nga një trup tjetër gjykuese. Atëherë, në lidhje me vendimin e gjykatës së lartë, ndryshe nga sa pretendohet, sepse për hir të vërtetës rithemelimi është në ditë të vështira të saj, nisur dhe nga numri ullët i protestuzve, por dhe detyrimi i Berishës për të protestuar para një gjykate, ku e dinte që nuk kishte garanci në vendimarrjen e saj, ndryshe nga sa pretendohet, sepse morali në rithemelimin është për tokë dhe po pretendohet është një furtunë në gotë. Gjykata lartë e ktheu çështjen në gjykatën e apelit. Po të i referohemi njoftimit të bërë, zyrtar thot, kolegji konstaton se gjykata apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë nuk i ka dhënë përgjigje kërkesave të palëve të shtruara në ankim. Tani, pra pala ankimuese është cila palë ka bërë ankim? Partia Demokratike, se rithemelimi ishte dakord me vendimin e Zhukrit, nuk është se kishin rezerva ndaj vendimit të Zhukrit. Vetë Partia Demokratike ka ngritur pretendime si në ankimin e bërë, pra në aspektin formal, po ashtu dhe prezent në seancën gjyqësore, sa i përket zgjidhjes së çështjes në themel nga gjykata e apelit. Nga ana e gjykatës apelit nuk u morë në konsiderat pretendimet e Partisë Demokratike dhe mori vendimin për kthimin e çështjes për rigjykim. Në rastin konkret, se duhet kemi parasysh, duhet presim dhe zbardhjen e arsyetimit të vendimit, sepse përgjithsisht një gjykat, kur një gjykat më e lartë prish vendimin një gjykate më të ulët dhe e kthen atë për rigjykim, lënë dhe detyra. Pra, ne do na duhet të shohim tani se cilat janë detyrat dhe çfarë duhet të shqyrtoj gjykata e apelit dhe të jap zgjidhje në themel çështjes së cilës nga prej palve i përket legjitimiteti vulës. Nuk është duhet theksu dhe diçka, e kam një tip thirrje, duhet i drejtohem mbështetësve të Partisë Demokratike, nuk cënohet legjitimiteti Partisë Demokratike, nuk cënohet legjitimiteti i vulës. Mirë, vetëm do të kërkoj ndjesë, zoti Logu, është avokati Gjoko Kutaj në një koment për çështjen Berisha sot, pra çështjen partizane. Vendimi i gjykatës për zvendësimin e saj. Sigurisht, me autorizimin e Ramës dhe saj majorance, sipas atij autorizimi vazhdon të gjyqi. Kështu që debati ishte i gjatë, parashtimi jonë që shumë i gjatë, kjo ka qenë edhe arsye e kohës, për gjithë të shkelje, për gjithë këto rrëzim kërkesash që bërin e kërkuan për së dyti preashtimin e gjyqtarës, mbasi ajo
relatoi që kërkesa jonë për përjashtimin e gjyqtares për shkakun e shkarkimit të saj nga zoti Berisha në cilësinë e kryetarit të Këshillit lart drejtësisë, ai vendim e ka rrëzuar, e dokumentuar kjo me e dokumentuar me vendimin e KLD-s edhe me shkesën e KLG-s. Gjykata e shtyu nesër në orën 3. Po, tha për shpallje se si duket a e di që dhe kjo kërkesë e përjashtimit do të vazhdohet. Pra shpallje po kemi ka shkuar se avokata po kërkesën për përjashtim. Kurdoni? Do të ketë gjithë kërkesë. Si si? Po të gjykutaj, por ti bëhet kërkesë të dytë për përjashtim, kur po kjo gjykatë ka rrëzuar një kërkesë për ditën e djeshme për përjashtimin e Rena Gjokut. Sepse kjo gjykatë për herë të parë ka hapur një precedent që vazhdon gjykimin me kërkesë përjashtimi të pagjykuar. Dhe për gjykimin incidental, të gjitha kërkesat tona i ka rrëzuar pa u marr vendimi për rrëzimin e kërkesës. Pra ligji, edhe një Klodi të kuptoj, nuk ka nevojë të zgjatesh. Klodi, edhe një ligji thotë, në momentin që ngrihet kërkesa për përjashtim, gjykata nuk mundet të japë së të marr vendim. Pra aty duhet ndërprerë automatikisht, merret vendimi për në lidhje me kërkesën e përjashtimit dhe pastaj vijohet me gjykimin. Aq absurde është kjo saqë me logjikën e gjykatës ne duhet ta shterojmë, ta mbarojmë gjykimin në fund, nëse kjo gjykatë përjashtohet, ne do fillojmë nga para me gjyqtarin tjetër. E kuptoni se çfarë praktikash, por këta janë të sigurt që do rrëzohen të gjitha, kështu që vazhdojnë. Si e kundërshtuat kërkesën e SPAK që masa në rast se do të merret arrest në shtëpi të shqyrohet me detyrje policore dhe që zoti Berisha të mos takohet me asnjë person tjetër përveç personave me cilët jeton, bashkëton pra. Absolutisht argumentat ne i kemi parashtruar gjykatës. Nuk ka në kodin e procedurës penale dispozitë që të detyrojë gjykatën të vendosë mbikëqyrje policore. Edhe e drejta e fjalës në cilësinë e liderit të opozitës, sepse ju duhet kuptoni që gjykata duhet të vlerësojë të gjitha rrethanat, gjykata duhet të vlerësojë edhe cilësinë e personit me cilin ka të bëjë. Nëse kjo gjykatë do të veprojë për zotin Berisha siç vepron për ditë me trafikantë dhe me persona të ngjashëm, atëherë bën një gabim të rëndë. Kjo sot ishte një gjykatë e barabartë me gjykatat partizane që kanë qenë dikur. Faleminderit. Nesër në 15 është shpallja mbi kërkesat e SPAK apo shpallja e një vendimi të gjykatës mbi kërkesën tuaj për përjashtim. Ju keni kërkuar përjashtimin e gjyqtarit. Tashi, nesër në mëngjes keni kërkuar përjashtimin e gjyqtarit mbasi keni kërkuar praninë e medias. Tashi edhe një herë. Por ndërkohë seanca dihet që bëhet me dyert të mbyllura sepse është mas sigurie. Tani është e bazuar kjo kërkesa juaj për përjashtimin e një gjyqtarit? Kërkoni proces me dyert të hapura kur ligji thotë që duhet të jetë me dyert të mbyllura? Si proces me dyert të hapura? Ju keni kërkuar praninë e medias. Po, praninë e medias. Po, prania e medias do të thotë proces me dyert. Patjetër, sepse nuk po patjetër. A nuk është kjo një kleç për cilën ju përpiqeni që ta zvarrisni sa më shumë këtë proces? Ne po zvarrisim, jo. Në asnjë mënyrë, ne nuk po zvarrisim procesin, ne po bëjmë ato kërkesa të cilat neve na japin të drejtën që t'i rikërkojmë në gjykatat e mëpastajme. Duhet të dini një gjë, që nëse një kërkesë nuk ngrihet në shkallë të parë, në apel ti nuk mund ta ngresh sepse quhet që ajo ka rënë në dekadencë. Dhe ne duhet të përdorim të gjitha mjetet juridike, të bëjmë gjithë kërkimet e mundshme që gjykata e apelit mos na thotë që pse nuk e kërkove në shkallë të parë dhe tashi në apel çfarë kërkon nga ne. Ky është parimi dhe ky është edhe detyrimi jon ligjor në lidhje me rregullshmërinë e këtij procesi. Sa kërkesa do bëni nesër ju? Ne jo, jo, ne kërkimin e kemi bërë, do presim përgjigje. Ata thonë nesër në orën 3 ka lënë vendimin për shpalljen e vendimit, datën falni orën. Në fakt ndiqin e 3 ditë për paraqitjen e kërkesës së provave, sepse ne duhet të shkojmë me prova kërkesën e përjashtimit. Jemi në këtë situatë, unë e kuptoj kuriozitetin tuaj, mirë për kuriozitetin juaj është shtuar nga absurdi i gjykatës, nga mënyra si po vepron kjo gjykatë, që i merr vendimet pa dëgjuar palët dhe pastaj thotë vazhdoni edhe flisni. Dhe me çfarë gjykoni gjykatën? Ne kishim përgatitur dhe një material filmik në lidhje me gjithë se dhe në kuvën dhe seancat, të gjitha seancat, e rëzoj pa asë një zitim, pra nuk ka rëzim 100% kërkesave dhe rëzim i cili bëjë në kushtet e mos gjykimit dhe mos dënit vendimit për përjashtimin. Avokat, para shikoni do japë nesë gjykata. Shiko, tu është intervjë, së shë emision, apë. Avokat, duke që kemi pak e një asin dhe i gjykatës, dhe keni nesë prezent? Shiko, pak nëjësia dhe prezenca
Unë kam pak nejësi në gjukatës. Ja, unë kam pak nejësi në gjukatës. Unë është gjukatë e urdhëruar politikisht, gjukatë e një anshme, dhe në fakt unë nuk kam pak nejësi, ata duhet të vjerëzohen nga vetja. Faleminderit. Kjo ishte deklarata për mediat e avokatit Gjokutaj, avokatit të zotit Berisha në çështjen Partizani në gjykatën e posaçme. Mirë do t'i kthehemi bisedës në studio për ta vjuar aty ku e lam pikrisht tek argumenti pra për vulën, për ta sqaruar edhe një herë. Vendimi i gjykatës së lartë nuk është se cënon legitimitetin e Partisë Demokratike, vulën, logon dhe gjithçka çfarë ka të bëjë me identitetin asaj partie. Pse interpretohet ndryshe nga pala tjetër? Interpretohet se thash do janë është çështje propagandistike më tepër se juridike apo se union një e drejtë. Përkundrazi sot Partia Demokratike u konfirmua, u legjitimua si e tillë për dy arsye. E para, sepse së pari vendimi i zotit Gjukri nuk është i ekzekutueshëm. Një vendim që të jetë i ekzekutueshëm merr formë prej çon shkallë parë nëse nuk i bëhet ankim brenda 15 ditëve, gjë që s'ka ndodhur, ose kur shprehet apeli dhe ekzekutohet. Në rastin konkret, vendimi i zotit Gjukri nuk është i ekzekutueshëm. E para. Dhe e dyta, vendimi i gjykatës së lartë sot u bë vendimi i dytë i radhës i një gjykate që legjitimon Partinë Demokratike si pjesë të këtij procesi gjyqësor. Qofse ju kujtohet debati që ngrihet deri themelimi se Partia Demokratike nuk legjitimohet të ngrejë ankim, ndërkohë ky ankim u pranua nga gjykata e apelit, ndërkohë ky ankim dhe pretendimet e Partisë Demokratike sa i përket zgjidhjes së çështjes në themel u pranuan dhe nga gjykata e lartë. Mirë, ja do ta vazhdojmë argumentin, zoti Andoni, një koment nga ju në lidhje me këtë që po ndodh në gjykatën e lartë pra për çështjen e vulës, që do të thotë do të vazhdojë të penalizohen në këtë moment të dyja palët, po ndoshta edhe në procesin e ardhshëm zgjedhor, sa kohë që nuk ka një vendim të formës së prerë. Absolutisht, unë shikoj një lloj penalizimi. Në fakt ka një ndarje për sa i përket perceptimit. Në momentin që Partia Demokratike Legale doli në zgjedhje me logon e vet, patjetër që quhet Partia Demokratike Legale, ashtu si nga pjesa tjetër Partia Demokratike Grupi i Rithemelimit, në momentin që dolën në strehën e një formacioni tjetër politik, është parti e cila është mtuese, e cila pret argumentin politik, juridik, më falni, argumentin juridik për të rikthyer, por në drejtësi faktet vendosin mbi argumente. Dhe unë mendoj që sot prisja që gjykata e lartë, si gjykatë e prore, kishte kohën e mjaftueshme që të merrte përsipër, që ta zgjidhte problemin sot, e para sepse kishte argumentat shteruese deri më tashëm të dy ekipeve respektive, kishte gjenezën e problemit juridik dhe kishte edhe zhvillimin. Dhe unë mendoj që sot gjykata e lartë ishte në tagrin e saj, sepse gjykata e prore të jepte fund këti problemi ambik që është në Partinë Demokratike. Por e ka vendosur këtu dhe më më vjen keq të them që prapë ndarja do jetë jashtëzakonisht e madhe, sepse një farë mënyre kjo ka penguar jashtëzakonisht dhe veprimtarinë e Partisë Demokratike Legale në parlament, ku duket që grupi i rithemelimit dhe që tashmi është bashkuar dhe grupi i Zotit Bardhi, një grup shumë likuid pa identitet për mendimin tim, më shumë pengon grupin e Partisë Demokratike, se sa të mund të gjendesh një element në parlament se si mund të veproni edhe në këtë rast bashkuara, se sa i prish punë të themi kundërshtari që ka përballë Zoti Rama dhe gjitha kartonat e majorancës që janë shumë. Dua të them që viti po mbyllet me lajme jo të mira për Partinë Demokratike, dhe më vjen keq të paktën për sistemin tonë të drejtësisë e cila nuk ka kuptuar përgjegjësinë e vet, përgjegjësinë para qytetarit shqiptar, para shtetit shqiptar, që duhet të zgjidhte një orë më parë problematikën e Partisë Demokratike, se të mbash peng në këtë formë formacionin e dytë politik në vend, më duket gati është absurde. Po, Zoti Logu,
Në vim si pritet e curia e kësaj çështje, që do të thotë në gjykatën e apelit do të dojë më shumë kohë, për sa vitesh vazhdon deri tani? Tani duke patur parasysh dhe ngarkesën që ka sistemi gjyqësor dhe me hartën e re territoriale, të famshme në hartë, e cila e futi sistemin e drejtësisë në kolaps dhe rriti numrin e çështjeve të pagjykuara, në vlerësimin tim mundet të vonoj. Duhet pritur zbardhja e arsyetimit. Me zbardhjen e arsyetimit dosja i kalon apelit, hidhet sërish në short, sepse vendimi gjykatës lartë është që të shqyrtohet nga një tjetër trup gjykues, dhe në varësi të kalendarit që do ketë relatori i çështjes, do të caktohet dhe data. Që do thotë mund t'i kaloj zgjedhjet e ardhshme? Po, qofse pastaj thash, duhet të shohim dhe detyrat që do lë gjykata e lartë, sepse e përsëris në moment kur të lezojmë vendimin e zbardhur, po. Do shohim dhe në vlerësimin tim, qofse gjykata apelit do arrita zgjidh çështjen në themel, vendimi merr formë prerë dhe mund të vazhdojmë pastaj me rekurse me ankimime pafund, por ama çështja merr formë prerë dhe mbyllet diskutimi sa i përket legitimitetit të drejtimit të Partisë Demokratike. Ndërkohë, zoti Andoni, në lidhje me vendimin për zotin Berisha, për masën e sigurisë, duket sikur ka filluar një proces tjetër që nuk po del në një konkluzion, pra në lidhje me masën. Avokatët besoi dëgjuat, po dëgjuat sot dhe zotin Berisha dhe protestën. Çfarë ndodh me këtë çështje? Një koment. Po, e dini cili është shqetësimi personal, zoti Lobu mund ta shpjegoj shumë mirë në pjesën juridike. Kur has kaq vështirësi sistemi drejtësisë me masën e arrestit, mendoni se çfarë mund të ndodhi në procesin gjyqësor të zotit Berisha, që unë besoj që do zgjatet në kalendë. Por i vetmi lajm të themi ndryshe është që për zotin Berisha tashmë merë fund pjese e përfajsimit të ti politik, sepse ju e dini, tashmë do kufizohet. Por më bimë keq nga në tjetër nga sistemi drejtësisë i cili që në fillimet e vetë nuk e që një qartë për taj përket përballjes me zotin Berisha. Ashtu si nga në tjetër po mendoj për zotin Berisha që në momentet e para, për tagrin e vetë, për pozicionin e vetë historik politik i takonte që të përballej me sistemin e drejtësisë dhe të shfaloste atje të gjithë narrativën e tij ndaj e para ndaj sistemit të drejtësisë, po e dyta dhe qëndrimin e tij politik, sepse kemi parë që narrativa e tij po humbet jashtëzakonisht në sheshe ku po mblidhen gjithmonë e më pak njerëz dhe këto po i krijojnë pak elementin e bumerangut, në sensin që të drejtësin po e trimërojnë për para ti, sepse më falë po përdor një fjalë pa përstashme, sepse drejtësia duhet ishte vetë e barzlarguar, por këto po japin element guximi sistemit të drejtësis për të vepruar me një dorë tjetër ndaj zotit Berisha. Nga në tjetër, tek mbrojtja e zotit Berisha shikoj që teknikisht ata po veprojnë jashtëzakonisht mirë, sepse i duhet të fitojnë kohë, dhe me çfarë shikoj me zvaritit që po bëjnë, me argumentat shtesë që po nxjerrin, të paktën për ata profesionalisht është mirë, ndërsa për publikun dhe për të ardhmen e këtij grupi është një minus jashtëzakonisht i madh. Për arsyeën e vetme që njerëzit e zotit Berisha rreth tij tashmë duhet mendojnë një narracion krejt tjetër të ardhshëm për pjesën e tyre dhe mos të harrojnë që në çdo moment ne mund të gjendemi para zgjedhjeve të parakoshme, dhe ky skenar është i preashtuar nga ata. Është një skenar që gati e nxjerr komplet jashtë loje këtë formacion që nuk është akoma parti politike nëse nuk legalizohen nga gjykata e lartë. Zoti Logu, si e pat këtë, le të themi, rrugë që po ndjekin avokatët e zotit Berisha për të përballur me akuzat që kanë ngritur SPAK-un? Unë e kam thënë që në fillim që duke parë sjelljen dhe taktikat që po përdorin avokatët e zotit Berisha, ato do të ezaurojnë çdo të drejtë procedurale
që kodi procedurës penale janë një subjekte. Në të rastin, se janë bërë disa herë që po kërkojmë për jashtimin e gjyqtares. Në rastin konkret, me sa kuptova, është kërkesa tretë që bëhet për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka, dhe sot është kërkuar për shkak se zonja Gjoka ka rrëzuar kërkesën që avokatët mbrojtës ngritën për të qenë prezent mediat. Në dhënien e masës së sigurisë. Nuk lejohet gjatë masës dhënës, gjatë shqyrtimit të masës sigurisë, nuk lejohen mediat, nuk lejohen as prindrit e subjekteve në hetim, apo që mund të jenë të ndaluar. Për shkak të rëndësisë që ka seanca ku diskutohen provat të cilat janë në hetim dhe përbëjnë në rrjedhje të informacionit. Po përpiqen të fitojnë kohë, po përpiqen për çfarë me këto lëvizje? Pa diskutime, Berisha është në luftë me kohën, i duhet kohë, i duhet të motivojnë ndjekësit e ti, i duhet kohë dhe me idenë se mundet që gjykatësit do lodhen nga ky proces, ndërkohë që prokurorët dhe gjyqtarët si që keni ju punën që dritoni emisionin, ato kanë punën të hetojnë dhe të zhvillojnë seanca gjyqësore. Kështu që në vlerësimin tim është një taktikë që mase i shërben në fitimin e kohës apo kapjen e i palë zgjedhjeve të parakohshme, qoftë dhe vendore për të ngritur moralin e ndjekësve, por në thelb nuk është se i shërben zot Berisha, madje rrezikojnë dhe mbrojtësit e tij dhe të penalizohen nga gjykata, sepse kanë një dispozitë kodit procedurës penale, kur palët abuzojnë me të drejtat procedurale të tyre, përveç se rrëzohet kërkesa bërë, shoqërohet dhe me penalitet. Që do thot me gjobë nëse... Me gjobë, pa diskutim. Me gjobë. Kështu që në vlerësimin tim, orientimi që po i bëhet, zotit Berisha, sepse nga çështje juridike do reflektoj edhe në planin politik. Zotit Berisha dihet që faktorizimi dhe prepotenca ti në gjithat grupim që ka, në moment që sështë zotit Berisha gjithë tjerët shumë zonë me zero, një mas arresti shtëpijak, atë grupim politik do të adëmtoj shumë. Dhe prandaj them që nga çështja juridike do reflektohet politikisht dhe kjo lloj skeme mund t'i japi kohë, por në afat gjatë do të adëmtoj shumë grupimin e rithemelimit. Mirë, zoti Logu, faleminderit për pranimin tuaj në studio. Zoti Andoni, ju falenderoj që ishit në përballje. Faleminderit. Mirë, të nderuar miq, ky ishte emisioni për sot. Ju lë takim sërish nesër në orën 14. Faleminderit që na ndoqët.